Aventura Europiane tuaj në të paktën për këtë edicion, nuk e di çka ke mësuar nga këto 5 ndeshje dhe 6 anëse. Mendoj që ishte një aventurë e bukur pavarësisht rezultateve që nuk ishin pozitive për ekipin tonë. Është pjesëmarrja në grupe është një rasti rrallë mendoj që vjen për sportin shqiptar, aq më tepër tek futbolli i femra, sepse niveli i futbollit tek ne duhet pranuar që nuk është i niveli i tillë dhe futen këto nivele, padyshim që është një shije e mirë, është një përvojë e mirë. Mendoj që si lojtarët ashtu edhe drejtuesat edhe ne që mbështesim këtë ekip, kemi fituar mjaft, kemi fituar përvojën e duhur, kemi si thosh mësu ato gabimet që nuk duhen përsëritur. Edhe format e menaxhimit kryesisht për të arritur në këto nivele dhe për të qëndruar me dinitetin në këto nivele. Mendoj që ishin 5 ndeshje të vështira për ekipin tonë, sepse duhet pranuar që disi nivele ka pas shumë mes ekipeve të tjera dhe Vllaznisë, sepse kemi zhvilluar ndeshje me kampionin e Anglisë, me kampionin e Francës, me kampionin e Spanjës, me elitën e futbollit evropian dhe aty botënor. Si në rangun e meshkuj ashtu dhe të femër, pra ne janë klube të mirë investume, klube me bugjete marramense, po ta kasësh me bugjetin e futbolit femërave të ekipit tonë dhe ekipit tjera të rajonit, shtu që po ta shohësh në aspektin sportiv të kë rezultatet nuk ashtë shije mirë, por ta shohësh me ke kemi lujtë dhe distivelin që kemi, duhet me pranu që kanë dhënë maksimumin dhe kanë marrë ata që kanë merituar, sepse ky disiveli ishte i pa, si thua, i pa përballueshëm ose i pa barabartë, edhe mundësia për mu barazu ky disiveli ishte e pamundur. Çfarë ishte ajo gjëja që të bëri habitesh më shumë? Do të thënë kur ke shkuar qoftë në Angli, qoftë në Francë apo edhe këtu në Spanjë, ka shumë, po ndoshta ajo që të ka bërë më shumë përshtypje që thua nga shumë larg. Unë mendoj që kemi fituar nga viti në vit shumë përvojë, sepse kemi luajtë prej 12 vitesh në Champions League, kemi luajtë në shtete të ndryshme me ekipe të ndryshme jo të këtij niveli. Kemi pa vazhdimisht disniveli i madh që është mes futbollit Shqipëri dhe futbollit kudo në Evropë, është problemi me terrenet. Kjo më ka bërë përshtypje dhe vazhdon të bëjmë përshtypje dhe vazhdon të shqetësoj jo vetëm mua, por të gjithë njerëzit që merren me këtë sport, sepse infrastruktura ka disnivel shumë të madh, bile mund të them edhe më tepër se investimet që bëhen në sport. Prandaj në qoftë se ne do të ecim përpara, investimet e para dhe puna e parë që do të bëhen infrastrukturë, sepse këto klube kanë gjithçka të organizuar për veçanti infrastrukturën. Këto paraqitje përveç pjesës sportive kanë dhënë të reklamimit. Ka patur interes për ndonjë nga vajzat e Vllaznisë, mendon që është edhe njëra prej tyre ose disa prej tyre që mund të luajnë në këto nivele? Jo vetëm në këto momente, sepse sot tek Vllaznia ka interes realisht për lojtarët, ka interes edhe nga biznesi dhe nga firma edhe për menaxhimin, sepse vetë niveli ku është futur ekipi jon i ka dhënë të drejtë edhe mundësi edhe menaxherëve edhe sponsorëve që të afrohen tek ekipi jon, si në menaxhimin e ekipit, por edhe tek lojtarët veçanta, por realisht për lojtarët ne kemi pas oferta edhe më përpara, nuk është vetëm futja në grupet e Champions League që ka bën këto lojtarë të tregut. Ne kemi prej vitesh oferta për lojtarë të ndryshme, me oferta edhe për klubin, edhe për lojtarin, por unë edhe jo unë, por klubin e ka pa të arsyeshme që të jemi racional në lëvizjet e lojtarëve, sepse kemi një numër shumë të vogël lojtarë në kampionatin shqiptar dhe as më tepër lojtarë të nivelit të lartë, që ne po të kishim lëshuar këto lojtarë, ndoshta s'do të ishim kurrë në grupet e Champions League. Edhe ato lojtarë që për momentin kanë mbetë pa kënaqësi ndoshta nga pamundësia për të lëvizë, në këto momente janë shumë gëzuar sepse ëndër atyre që ato pretendoshin që një ditë luheshin në grupet e Champions League, u bëhen shumë nga ekipi Vllaznisë, nga ai ekip që ata kanë dhënë gjithçka dhe edhe ekipi i dha gjithçka sepse i bani lojtarët njëjta. Kjo është një çështje në vetë, kjo është një çështje që i përket edhe perspektivës, sepse duhet pa me kujdes edhe lëvizja e lojtarëve. Ne nuk kemi për të bllokuar lojtarë, por gjithmonë duke pas parasysh të bëhen me kritere sportive, me kritere ligjore dhe në momentin e duhur që të shërbejnë edhe klubit edhe lojtarit. A është ky në viti i parë dhe ndoshta në vështirë për të përsëritur apo tashmë Vllaznia e ka mundësinë edhe shansin që të vazhdojë të përsëritet? Për dëshirë normalisht ne do ta përsërisim, do ta ecim edhe më lart. Duhet ditë që duhet shumë punë për të futur në këto nivele. Nuk është e kollaj, nuk është rastësi, nuk është fat. Tu është punu për i vite që një ditë kjo ekip të arrinë këto nivele. E kemi anëru, e kemi menu, e kemi prit dhe i arrit me qëllimit. Por
është si puna luftës dhe rezultatin në futbol në veçanërisht në këto nivele mund ta fitosh, por me majtë është e vështirë. Ne do të kemi vështirësinë më të madhe për ta majtë, sepse pritshmërit në ekipit tonë, si nga opinioni, si nga media, si nga gjitha, tani është edhe më i madhë, që ekipi mos të jetë thjesht vizitor në këto aktivitete, në këto nivele, por të ketë një vazhdimësi. Normalisht për vazhdimësi duhen pa shumë gjana me kujdes, sepse duhet investu herë, duhet investu në kualitete, duhet investu në shumë fusha, pra ne sot mund flasim edhe ma kollaj, edhe ma ato pika që ne kemi pas pengese dhe probleme, që ti riparim sa më shpejt edhe në kohën e dur, falë edhe gjenës mirë të ekipit në kampionat, sepse ekipi nuk është shpall kampion, por është shpall kampion i dimrit, por me diferencat që kemi pa me ekipit tjera, mendoj që ekipi është në rrugën e duhur për të shpall kampion dhe shpallja kampion ekipit herët, na i mundësi edhe ne që të punojmë më herët edhe më mirë që të formatojmë ekipin sa më shpejt edhe me lojtarë cilësorë.